Horoskopi ditor 2 20 dhjetor 2023 Dashi Keni mish me status të ngritur. Njëri për i tyre do tjeti lumëtur që të japi një referencë. Mos e në ndërson një rëndësin e lidhjeve personale. Me gjithë se arritje tuaj e mbreslënëse, atëherë, Ato nuk mund të jenë mjaftueshme për të mundësuar hyrjen në një kompani të për të madhe. Nga krau tjetër, referenca e këtij njeriu Do të jetë me gjithçka që do të bëhet e mundur. Mos ia ja kurseni vetes një, një dhuratë të vogël, e cila mund t'ju shërbejë si një dhuratë falënderimi për çdo gjë që keni bërë. Demi, është tepër e rëndësishme që t'i themi të vërtetën. Nëse shikoni sjellje jo etike, raportojini atë. Kjo mund të jetë e vetmja maja e Arsbergut e cila mund të jetë me raportimin tuaj. Pas raportimit tuaj do të zbulohet një rjet i gjerë korrupsioni. Nga krahu tjetër do tjeni të jeni të guximshëm për të patur një sfidë me dikoj që ka vite që abuzon me pozitën. Mund t'ju largoj nga pozicioni që bani. Me gjitha të kjo do të funksionoj në favorin tuaj. uaj. Diku që e admiron që ndrimin të uaj do t'ju ofroj një pozite për të lartë. Binja këtë, imaginojni vetën duke shijuar atë që dëshironi më shumë përdorimi të gjitha shisave do të jetë duke e zhytur veten në këtë ëndër. Pasi të dini nga këto mendime do të tërhiqni si me magnet ato që ju dëshironi. Këtu duhet të keni kujdes në çdo marrëdhënie. Gaforia. Puna me një partner do të rezultojë për emocionuese. Jeni të lodhur nga ëndrat me të ardhmen. Duke menduar për sot do të merrni në kontroll fatin tuaj. Merrni një hap të vogël por kritik për një qëllim. Kjo mund të përfshijë çdo gjë. Luani është koha për të marrë një rol udhëheqës, megjithëse hezitoni për të matur përgjegjësi shtesë, në këtë rast nuk do të hasni shumë probleme. Në krahu tjetër keni aftësitë të natyrshme për të menaxhuar njerëzit me situata të financuese. Ju mund të shpërfillni problemet, por ato mund t'i adresoni. Në krahu tjetër, kjo do të bëjë që të keni probleme të tjera më vonë. Virgjëresha, Karizma juaj do tjetë të jetë në nivelet e përtëta larta gjatë gjithkohës. Përdoreni atë për të ndjekur rrugën tuaj. Nëse doni të fitoni zemrën e dikujt, të merrni një hua, apo të fitoni kushte më të mira pune, përdorni atë. Edhe njerëzit në të kaluarën dhe retrospektivën tuaj u kanë larguar dhe kjo nuk do, i do të rezistojë, do të hieshi stuaj. E dashur gjithmonë, të zhvilloni një prej talenteve tuaj dhe ndoshta është momenti i duhur. Peshorja jeni gati për të dhënë një shans dashurisë. Në të shkuarën nuk keni pasur që të keni dashur ndjenjat e dikujt që kanë patur efekt të fuqishëm në emocionet tuaja, por tani e kuptuat që koha po ikën dhe nëse nuk bëni një lëvizje do të humbisni mundësinë për të jetuar një lumturi të për të madhe. Ky është momenti të besoni në vete. Akrepi, Mos ndalni nëse dikush kërkon mendimin tuaj të, të ndershëm. Komentet tuaja do të bëjnë një përshtypje shumë të mirë. Dhe kur ju shikoni një mundësi të për të mirë për të bërë një biznes, për të trajtuar një problem apo të bërë të mësuar diçka të re, jeni gati të largoheni nga turma. Dikush që admiron mënyrën tuaj të shëndetshme të, të gjykimit është gati të nis një partneritet me ju. Kjo aleancë do të jetë shumë e shërbyeshme si një shpërblim për ju. Shiqetari, në vend që të brengoseni për financat përbalojni me situatën tua e cila është aktuale, por dhe shumë e frytshme, bërë një listë të borgjeve të afateve të pagesave, nëse jeni duke umbytur në borgje, ju duhet të telefonon në një specialist të mirë të menagjimit për të marrë disa këshilla dhe strategjit të mundshme. Vete me këtë situatë, ju mund kaloni nga situatë e vështirë ekonomike. Momenti i bricjapit. Qëndroni të gatshëm të përballoni emocione të fuqishme dhe nëse më parë ishit gati që gjithmonë për të fshehur emocionet e trishtimit, mos e bëni më. Mos u habisni kur të ndjeni një ritje të energjive. Nisje një projekt i kreativ, do të jetë me regjistrimin e një programi fitnessi, pranimin e përgjegjësive profesionale dhe do të bëjë që të jeni më produktiv dhe të virtytshëm. Momenti i ujorit keni një mundësi të për të mirë për të përmirësuar dhe situatën tuaj të, të jetesës. Nëse doni të blindi një pronë, tani është koha e duhur për ta bërë këtë gjë. Mund të, mun të merrni një hua dhe kushte shumë të mira. Një afër mbujar mund t'ju japi para. Jeni të kënaqur me vendbanimin tuaj aktual? Bëni disa përmirësime në sistemet hidraulike dhe elektrike. Sa më funksionale të jetë shtëpia, aq më shumë kënaqësi do t'ju jap. Për një projekt riparimi do të nisë vlerën e investimit tuaj. Dhe peshit. Puna me ekipin do të jetë me një sër njerëzish të talentuar e cila ka për të ndritçuar. Do të mësoni mënyra më të mira për dërgimin e detyrave dhe dërgimin e caktimin e përgjegjësive. Kjo do të jetë një kohë produktive për të diskutuar idet tuaja kreative. Ata do të japin këshilla shumë të vlefshme dhe kanë për të ndihmuar në ecjen përpara të një projekti. Keni instinkte të shkëlqyera, por duhet i përsosni ato. Qëndroni të gatshëm dhe të hapur ndaj kritikave konstruktive. Një qendrim kokëfort do të pengojë ritjen personale. Nga krahu tjetër duhet keni kujdes dhe shikoni bashkëpunimin si mundësi për të mësuar dhe për të fituar më shumë.